Në Shqipëri mira pacient rrezikojnë jetën për mungesë barnash. Por ironikisht, miliona lek janë shpërdoruar për rimbursimin e recetave për persona të cilët kanë ndëruar jetë. Problemet me sistemet elektronike dhe dyshimet për skema që përshëndrojnë parat e rimbursimit në pak duar. Stoj që të mëdha medikamente të skaduara nuk janë raportuar për asgjësim, duke ngritur dyshimet për rifutjen e tyre në treg. Vonesa me rifreskimin e listës së rimbursimit, që solli një dëm miliona euro dhe kontrabanda e barnave. Si shtrihet skema abuzive e mjekëve të onkologjikut, me shërbime të mohuara që rrezikojnë jetë. A i keni orientuar pacientët? Keni ndonjë koment zonë? Ceni ka që tani. Fika hajdu, fik. Skema e zhvatjes së pacientëve në spitalin onkologjik, që doli në sipërfaqe në qershor të vitit 2024, është maja e icebergut dhe një fenomeni që shkon edhe më tej. Një skandal i materializuar në disa drejtime. Nga orientimi i pacientëve te privati, mojimi i dozave jetësore e deri tek biznesi me privatët për medikamentet e munguara në pavion. Ti thua tjetër që se ke një tumor, përse më dhënë mandatin e mbarimit të jetës. Dhe njeriu do që sa më shpejt ja të zgjidhë. Ktu pastaj fillon loja me nevojat e qytetarit dhe ka mjek që janë dinjitoz, dhe thotë shiko, besit duar, gjeku duar, dhe unë tu e kam punën time kaq them. Ka dhe mjek pasaj që fillojnë bëjnë rolin e xhambazit që është e papranueshme. Një raport i siguruar nga Inside Story zbulon se si skema e onkologjikut shtrihet gjerësisht në të tjera forma që ka në thelb abuzimin me medikamentet. Por fillimisht do të fokusohemi në të tjera denoncime të forta që vijnë për mungesën e trajtimeve dhe barnave pranë onkologjikut nga i njëjti staf i vënë para ligjit. Po fatale ka qenë dalja asaj në televizor për nënat që kanë humbë fëmijët, për të merin që kanë parë jo me djalin, jo vetëm me djalin tim, po edhe me një djalë i ri nga Burreli që ishte në tumor në këmbë, e me shumë njerëz të tjerë aty. Florence Muka ishte një nga pacientët e mjekes Alketa Pere. Ai humbi jetën në Francë në moshën 24 vjeçare, kur shkoi për kurim pas trajtimit në spitalin onkologjik. E ëma kujton me detaje për plasjet me mjeken, që disa vite pas vdekjes së djalit e pa në ekrane të shndroi në kryelajm. Prit një minut, një nga një. Një minut mi. Dhe ku kam pa doktoreshën aty, që thonte që më kanë sjellë tu flula, po më kanë dhënë 10.000 lekë, dhe motra ime vinte për ditë, takonte doktoreshën, tek xhepi asaj u fusnin 100.000 lekë, 200.000 lekë, po jo i zeqa, apo 5.000 lekë, apo 10.000 lekë shqiptar, po 5 vjeçe. Sepse mjekja nuk vite në katin e treta shifte Florence Mukën që po luftote me jetën. Indjeri Muka ju nënshtrua operacionit në Gjermani. Ky fakt nuk u prit mirë nga mjekët e onkologjikut në Tiranë, që sipas rrëfimit të nënës i mohuan trajtimet postoperatore. Familja u detyrua të shesë gjithçka për të siguruar kimioterapinë e djalit. Flakonet bliheshin në një farmaci pranë spitalit. Megjithas, mund kënë qenë medikamentet e blera nga shteti, që janë vetëm për përdorim spitalor. Skandali që plasi së fundmi zbuloi se në farmacitë e lidhura me mjekët shiteshin medikamente që nxirreshin nga spitali. E mori doktoresha Alketa Pere
Kimoterapinë e parë, të dytën, të tretën, të katërën dhe të pestën i kam ble të gjitha në farmaci. Jashtë spitalit, një farmaci përbris spitalit në krahun e Majt, shkoj te depo e spitalit, duke dalë tek dera dhe më thot që jo, pash një djalë nga instituti që punonte aty, edhe vetëm përshëndeti, nuk e dinte pse kisha hyrë tek depo që të kërkoja ilaçet, edhe dal me lot dhe iki. Shkoj tek farmacia për të pyetur sa do të bënte djalit kimoterapia e katërt. Në momentin që jam fut në farmaci jashtë spitalit, kam parë këtë djalin Dibran me 2 qese të mëdhaja ilaçe që po i çonte tek farmacia. Edhe i them, "Uaj, them, çfarë bëhet kështu?" Në atë moment më that, "Lutem bukurie, se un jam punë aty, mos më zemu me gojë." Mes lotësh, kjo në rrëfen se djali do t'ishte gjallë, nëse nuk do t'ishte fshehur diagnoza në Gjermani, ku ka ngritur një padi. Për më tepër, mohimi i terapisë së rregullt në Shqipëri agravoi situatën. Kur përshkruan momentet e qëndrimit 6 mujor në spitalin onkologjik, ajo flet për shifra të larta që u ka paguar mjekëve. Në të kundërt, nuk kujdeseshin për pacientin. Ky është vetëm një denoncim, por kjo nën që humbi djalin në moshë fare të re, na tregon se rastet janë të shumta nga çfarë ka parë atje. Kam bërë djalit 5 kimoterapi aty. Kam parë një tmerr në spitalin onkologjik me një pa edukat, duke më thënë që e ke çu djalin në Gjermani, se janë doktorat më të mirë në Gjermani e jashtë shtetit, se keni sjell këtu çka kërkon nga unë. Ne u përcoll para nesh informacioni për marrëveshjet që bën mjeku me pacientin apo përcjelljen që bën mjeku diku tjetër. Por jashtë vëmendjes është lënë kjo, marrëveshje lart në top. Skandali që është përtheu tek onkologjiku, në fakt nuk ishte i panjohur. Zbardhje e mesazheve të mjekëve mes njëri tjetrit, duke treguar anën shnjërzore, mungesën e interesit për gjendjen e pacientëve, shkaktoi një tronditje shoqërore. Hetimet e prokurorisë së Tiranës provuan ekzistencën e një skeme të mirëfillt që zhvaste pacientët, shiste medikamentet e spitalit në farmacin private aty pranë dhe bënin pazare me operacionet. E vetmi aparatura ajo e kobaltit, e cila shërben për radioterapit për pacientët me tumore, mbajej e prishur me qëllim që ky shërbim të merrej në klinika private. Inside Story bashkëbisedoi me pacientë që merrin shërbim në këtë spital. Ata na treguan se dhe gjatë kohës së skandalit, pra muajit qershor, pacientët nuk mund të bënin arrezet për 2 javë, duke rrezikuar jetën. Ata kontaktoheshin në telefon dhe u komunikoi që aparatura nuk punon, por nuk duhet të paraqiteshin deri në një njoftim të dytë. Marrëveshjet në thonjza në politikë bërje me aktorët të tregut privat për të vonuar disa investime apo reforma me qëllim që qytetari i pakënaqur këtej shkon në privat. Situata vijoi e njëjtë edhe në muajin korrik. Të smurët bën 2 ditë rreze dhe më pas sërish u njoftuan se pajisja pësoi defekt. Gjatë monitorimit të kësaj situate, Inside Story ulëmtoi tregun privat në vend për të kuptuar se çfarë zgjidhje mund të kishin pacientët. Rezulton se seancat me rreze mund të bëhen vetëm në Spitalin Ygea në Tiranë me një kosto të lartë, të papërballueshme për pacientët. Pra një situatë që ngre dyshimet e konsolidimit dhe vijimit të skemës që orienton drejt privatit. Për të kuptuar më mirë rëndësinë e rrezeve dhe dëmin e parikuperueshëm që ju shkaktohet pacientëve nëse ato ndërpriten, duhet të sqarojmë protokollin e mjekimit. Pasi pacienti diagnostikohet me tumor, mund të ketë nevojë për një ndërhyrje kirurgjikale. 40 ditë pas operacionit, duhet patjetër të vijojë terapia me rreze, më pas kimioterapi e në fund trajtimi me hormone. Nëse njëra prej këtyre allkave shkëputet, pra nuk funksionon, apo ndodhin ndërprerje të vazhdueshme, e gjithë terapia e mjekimit bie duke rrezikuar jetën e pacientit. Të gjitha trajtimet e tjera mund të merren në disa spitale private. Përjashtim, përbëjnë rrezet që ofrohen vetëm te Ygea. Por sa është kostoja? Rezulton se 20 seanca me rreze kushtojnë minimalisht 2.600 euro dhe maksimumi 6.400 euro.
Kjo përcaktohet në varësi të asaj çka ka rekomanduar mjeku, si dhe numrit të seancave. Një faturë e papërballueshme për mjaft pacient të varfër. A është ky një defekt i pajisjes në shtet, apo një marrëveshje që çon paratë privati? Këtë duhet ta hetojnë organet ligjzbatuese, përse pajisja prishet kaq shpesh. Një denoncuese me inicialet BK, 36 vjeçe, ndau me Inside Story historinë e saj. Për shkak të frikës se familjarja e saj mund të diskriminohet edhe më rënd, nuk preferon të identifikohet. Ajo në rrëfen se ndodhet në onkologjik për nënën. Rruga që ka ndjekur deri më tani, për të ka qenë e vështirë dhe e kushtueshme. Kozgjatja e procedurave në sistemin e referimit i detyroi t'i drejtohen privatit. Aty thjesht hapëm një kartel ditën e parë, pritëm rreth 4 orë në radhë, ditën e dytë, mbas një jave, na lam takim me doktorin e rrezeve, pastaj me të kimjeve. Aty do të bëj një skaner, piketimi për rrezet, e cila ishte e prishur, pritëm dhe një javë prapë tjera. Mami ti kaloi ajo fati, duhet ta bëte për 8 javë, mas operimit rrezet, po i shkuan 9 dhe 10. Gjithsesi, vazhdojmë rrezet, rreth 17 ditë ka bërë vetëm 4 seanca me rrezet. Arsyeja është se aparatura është e prishur. Në këto kushte, ajo tregon se ka shumë të vështirë të përballojë shpenzimet dhe nuk gjen asnjë zgjidhje. E ëma po i humbet mundësitë për të kuruar. Ne s'mund bëjmë asgjë këto kushte. Pyesim privat është një kosto që ne se përballojmë dot. Në këto kushte thjesht presim mëshirë të fatit. Të gjithë aty të onkologjiku presim ditën që të bëjnë rrezet dhe kthehen. Kam pa njerëz që janë nga rrethet e tjera që vinë e flenë në spital se nuk mund ta përballojnë mbajtjarën çdo ditë. Më herët, edhe vetë 36 vjeçarja, e cila është nënë e 2 fëmijëve, është përballur me tumorin dhe ka arritur ta fitojë këtë betejë. Familja është përballur me drama të njëpasnjëshme, ndërsa dhimbja është bërë më e madhe sepse nuk kanë mundur të sigurojnë trajtimin mjekësor. Më herët, vllai i kësaj denoncuese ka ndëruar jetë pikërisht nga një tumor. Është mjaft shqetësues fakti se dhe pas realizimit të intervistës e kemi marrë denoncime nga pacientët që ju është refuzuar kontrolli 3 mujor. Atyre ju është kërkuar që këtë kontroll ta bëjnë në spitalin ku kanë kryer ndërhyrjen kirurgjikale. Burokratësit i detyrojnë të kryejnë me urgjencë ekzaminimet në privat për të kapur sëmundje në kohë. Pasi kthehen në shtet për rreze dhe kimioterapi, mbeten në udhkryq. Në këtë recet që shihni, tregon se në spital mungojnë medikamentet kryesore të kimjos. Ajo është një tregues që pacienti ju është drejtuar farmacive me radhë për të kërkuar barnat. Një medikament që është për përdorim spitalor dhe nuk mund të jetë në rrjetin privat farmaceutik. Nëse janë blerë barna citostatik për pacientët brenda spitalit, po më po është e vërtet të mos bëjmë sikur jemi para një informacioni që si e morëm vesh. Nga informacioni që unë kam, ka rezultuar që depo e kanë pasur një barë citostatik, të cilin spitali nuk e ka tërhequr. Dhe pacientët kanë kërkuar pranë subjekteve farmaceutike, i lutem ma siguroni. Mungesa e medikamenteve dhe shërbimeve cilësore në sistemin publik bie ndesh me të drejtat e sanksionuara të pacientit. Panorama e përgjithshme në vendin tonë është e tillë që gjithmonë ka mungesë të medikamenteve dhe alternativat nuk japin efektin e pritshëm. Këto janë citostatik, nuk mund të jenë kurrësi në një treg të lirë, janë barna spitalor. Pra, edhe nëse nuk janë trafikuar nga drejtoria e spitalit drejt farmacive private dhe ti gjen një citostatik në një farmaci të hapur, këtu kemi bëjmë me shkelje ligji. Ato janë barna spitalor, nuk duhet të gjenden në tregun e hapur. Por ndodh edhe fenomeni tjetër,
që duke qenë se ka mungesa, kompani i fusin edhe kontraband. Mohimi i trajtimeve shëndetësore për mjaft pacient është një fenomen i njohur për institucionet. Shpesh, mbyllin sy dhe lejojnë orientimin drejt privatëve. Reagimi fatkeqësisht vjen vetëm kur zbulohen skandale që bëhen publike. Kemi kohë që trajtojmë raste që lidhen me mungesën e barnave në spitalet publike. Rastet konkrete që kemi pasur kryesisht kanë qenë lidhje me QSUT në Tiranë dhe lidhen kryesisht në rastin tonë me 2 lloj diagnozash, me hemofilin dhe me leuqemin, ku ne kemi konstatuar që ka një sër barnash të rëndësishme që mungojnë. Denoncuesi me inicialet KK tregon se djali i tij NK është diagnostikuar në Spitalin Amerikan Tiranë me tumor. Pas ndërhyrjes së parë kirurgjikale në këtë spital, babai ka dërguar të birin në Turqi. Mjekët specialistë atje i kanë rekomanduar të trajtohet me medikamentin Xalor 200 mg Crizontinib. Ky bar nuk gjendej në Shqipëri. Ai është detyruar ta sigurojë në rrugë të tjera, pra kontraband. Kostoja mujore ishte 3.800 euro. Mjekimi po jepte rezultate pozitive, por në kushte të rënduara ekonomike, babai është detyruar që medikamentin ta zëvendësojë me një tjetër më të lirë që gjendej në vendin tonë. Rezultatet ishin negative krahasuar me medikamentin që siguronte jashtë vendit. Por gjëja tjetër që neve na ka çuditur është që nga njëra anë këto barna mungonin në spitalin publik, por ishin të prokurueshme nëpër farmaci, në mënyrë jo të ligjshme, por që dhe çmimi pastaj me cilin prokuroheshin ishin shumë të larta. Çka neve na ka bërë të mendojmë që barna është në qarkullim në Shqipëri, por jo aty ku duhet të jetë, në spitalin shtetëror. Ky është vetëm një nga rastet e shumta të blerjes së medikamenteve kontraband kundrejt shumave të mëdha. Barna në vend, alternative barit që siguroi nga jashtë, nuk ka dhënë efekte pacienti. Kjo vë në pikë pyetje, cilësi në vendin tonë, jo vetëm në listën e rimbursimit, por në tërësi. Pacienti me inicialet BN vuan nga hemofilia tipi B. Ai thotë se gjatë trajtimit të sëmundjes pranë QSUT nuk ka marrë medikamentin faktori 109 në sasinë e rekomanduar për mjekim të përshtatshëm të sëmundjes. Mungesa e medikamentit bën që pacienti të ketë hemorragji. Mënyra e mjekimit është përmes urgjencës së QSUT, por pasi pacienti nuk u mjekua me profilaksi u bë invalid. Shkak për gjendjen e tij shëndetësore, u bë mungesa e 2 medikamenteve. Kjo i shkaktoi inhibitor, substancë e cila pengon efektin e faktor 109. Mëtej, hematoma shtohet duke rrezikuar jetën. Rezulton se nga 12 mg të këtij medikamenti, ai ka marrë vetëm 4 mg, pra 2 flakon. Ne kemi konstatuar dhe raste kur barna ka qenë, por nuk ka qenë në sasinë e duhur. Prandaj dhe pacientëve i jepen në doza më të vogla, të cilat në të vërtetë prap nuk i bëjnë punë. Një tjetër rast që u diskutua gjerësisht dhe përfundoi në gjykat është mungesa e medikamenteve për fëmijët me leuqemi. Ky fakt u konstatua dhe u provua. Madje në vendimin e saj, gjykata administrative rrëzoi pretendimet e QSUT që kërkoi shfuqizimin e vendimit të komisionerit. Fatkeqësisht, edhe sot, medikamentet për këta fëmijë mungojnë. Nuk implementohej sasia e duhur e medikamenteve tek pacientja. Dhe kjo ka u zefituar pa diskutim që përfaqësonte edhe mira gra të tjera të prekura nga kjo sëmundje. Neve vazhdojmë bëjmë korrespondencë me organet që të dim, apo dhe me personat që kanë sjellë ankesat, apo dhe me organizatat që të kuptojmë nëse ndërkohë barna është prokuruar dhe ka filluar të jepet pacientëve, por na ka rezultuar që sërish në pjesën më të madhe, barnat që ne kemi konstatuar në mungesë vazhdojnë të jenë në mungesë. Për shkak të mungesave të medikamenteve në spitale, shpesh pacientët ndjekin rrugë ligjore duke faktuar mungesën. Më pas, kërkojnë dëm shpërblim në gjykat. Fatura e dëm shpërblimeve do të ishte më e lartë për shtetin shqiptar se sa fatura e sigurimit të medikamenteve në spitale. Kur flasim për barnat dhe mundësitë e pacientëve për t'i siguruar, vëmendja përqendrohet te lista e barnave të rimbursueshme, nga e cila përfitojnë të sëmurët kronik. Shpesher,
Kjo listë është përdorur për të përfituar. Një auditim i fundit i KLSH nxjerr në pa problematika të shumta. Teksa Inside Story kryen tek këtë investigim, kemi mësuar se raporti është paraqitur në prokurori. Sipas auditimit, të paktën 1 milion euro është dëm i shkaktuar në buxhet për shkak të moshartimit të listës së barnave, që mbeti e pandryshuar për 3 vite e gjysmë. Njësër produkte të reja kanë hyrë në treg me kosto më të ulët, por ato nuk u futën në listë. Nga futja alternativave të reja minimalisht, buxhetit do të ishin kursyer rreth 939.000 euro, ose 114.3 milion lek. Buxheti i rimbursimit të barnave për FSDKSH përcaktohet në mënyrë specifike në ligjin e buxhetit në nen të veçantë. Për rimbursimin e barnave vit pas viti janë vendosur kufi me qëllim që të mos të i kalohet fondi i akorduar nga buxheti i shtetit. Po ashtu, synohet mbajtja nën kontroll e skemës së sigurimit të detyrueshëm të kujdesit shëndetësor. Qofse këto nevoja plotësohen pastaj, pra nuk do jepen 5 milion euro për barnë onkologjik, por do jepen 10, 2 fishin. Nuk do jetë nevoja që të bëhet kjo gjë kaq i madh. Qofse nuk ka 19 shtretën onkologjik, po vjen 50 shtetën onkologjik për të marrjen e mjekimit ditor. Atë nuk është nevoja që njerëzit të zihen për radhën kur do bëjnë një tjetër nga 4 orë. Ne e kemi buxhetin për shëndetësinë rreth 3 fish më pak se sa e ka Serbia, 4 fish më pak se që kanë vende të tjera, apo 5 herë më pak se që kanë vende të tjera europiane. Duke krahasuar edhe me vendet e rajonit jemi shumë herë më keq, dhe Kosova ka një buxhet shumë herë më të mirë për sektorin e shëndetësisë. Pjesë e skemave abuzive janë mjekët. Ka raste kur edhe pacientët që kanë ndërruar jetë, kodet e tyre rezultojnë se tërheqin medikamentet në farmacitë të ndryshme në vend. Nga auditimet e kryera në mënyrë rastësore në disa qendra shëndetësore, janë vërtetuar të paktën 61 receta me barna të rimbursueshme që janë ekzekutuar në farmaci. Inside Story disponon edhe emrat konkrete të pacientëve, por për arsye etike nuk mund të bëhen publike, pasi fjala është për persona që kanë ndërruar jetë prej kohësh. Dëmi për këto receta konsiderohet i vogël, rreth 370.000 lekë të reja. Por mendohet se dëmi real mund të jetë shumë i madh nëse auditohen të tjerë mjeklëshues të recetave. Kjo përbën një skem që është zbuluar edhe më herët, duke zhvatur miliona lekë nga privatët. Nga analizat e detajuara në nivel recete ka rezultuar që në disa raste data e ekzekutimit të recetës është pas datës që pacienti ka ndërruar jetë, duke sjellë përfitim të padrejtë të rimbursimit, gjithsej në 61 raste. Duhet të sqarojmë se mjekët kanë të drejtë të lëshojnë receta të rimbursueshme për një pacient për një periudhë trajtimi deri në 3 muaj. Pas hedhjes së recetës në sistem, ka 7 ditë kohë për të ekzekutuar në farmacitë me kontratë me fondin. Pas afatit, receta fshihet nga sistemi. Mjeku i familjes ka disa kufizime që nuk mund të kaloj një sasi të caktuar të barave të rimbursueshme të alternativave më të mira. Dhe të ndodhur në këtë presion, ata janë të detyruar të japin alternativa të cilët janë më të lira ndaj pacientëve. Dhe kjo në fakt ka krijuar konflikt jo vetëm mjek-pacient, por mbi të gjitha ka krijuar edhe varfërimin e pacientëve, sepse shtojnë para për të blerë alternativat më të mira. Inside Story kontaktoi me disa nga mjekët që rezultojnë të jenë në këtë listë të lëshuesve të recetave për pacientë të vdekur për të kuptuar se cilat janë arsyetimet e tyre. Një prej mjekëve që ka lëshuar receta pas vdekjes së pacientit për një periudhë 2 vjeçare është Ilir Jana. Ai është mjek familje në qendrën shëndetësore numër 2 në Tiranë. Pacienti i tij ka ndërruar jetë në datën 13/4/2019. Recetat për të kanë nisur të gjenerohen në datë 18 janar 2021 deri në datë 4 mars 2022. Bie në sy se të gjithë medikamentet janë blerë në 2 farmaci, BioPlus dhe Medigreen. Kjo është një fenomen që ndodh dhe do të ndodh, është ajo lidhja që ndodh mes firmave farmaceutike dhe mjekëve, por në bazë të recetës që ata përshkruajnë, është një fenomen që ata marrin më pas një përqindje ose marrin shpërblime të llojeve të ndryshme. I kontaktuar nga Inside Story, mjeku tha se për këtë rast, në zyrën e tij është ushtruar kontroll nga Ministria e Shëndetësisë dhe është shqyrtuar me vëmendje kartela mjekësore. Ai tha se ka plotësuar vetë skedën e vdekjes, por mohon të jetë përgjegjës për recetat që janë ekzekutuar pasi pacienti ndroi jetë. Mjeku Jani është i pari në listë edhe për numrin më të lartë të recetave me barna të rimbursueshme që ka dhënë për pacientët në Tiranë. Në vitin 2022,
vlera e medikamenteve të lëshuara prej tij është mbi 67 milion lek. Recetat e tij janë ekzekutuar sërish në farmacitë BioPlus e Medigreen. Inside Story ju drejtua kompanisë me një kërkesë për informacion, për të mësuar se cilat ishin qëndrimet e saj lidhur me gjetjet e kontrollit të lartë të shtetit, specifikisht për rimbursimin e recetës pasi pacienti ka ndërruar jetë. Subjekti BioPlus dhe Medigreen nuk kanë asnjë informacion mbi ekzekutimin e asnjë recete të vetme, të ekzekutuar së pari në dijeni se një pacient ka ndërruar jetë dhe së dyti se ka vepruar në kushtet e një mashtrimi të mundshëm me vullnet dhe dashje. 3 receta ku barnat janë blerë pas vdekjes janë pacient të mjekes Naile Baliaj. Mjekja në fjalë ka ekzekutuar në total receta të rimbursueshme me vlerë mbi 31 milion lek. Baliaj dikur ishte drejtoresha e spitalit në Bajram Curi. Më herët, ajo është denoncuar publikisht për një skem mashtrimi. Dyshoi se mjekja ju kërkonte kolegëve të rinj 5.000 euro në këmbim të një specializimi në Tiranë. Në Tropoj Baliaj ka pasur një aktivitet të regjistruar si person fizik me objekt aktivitete mjekësore ambulatore, të cilin e ka kaluar në statusin pasiv. Më pas, është vendosur në Tiranë, ku punon në qendrën shëndetësore numër 7 në Laprak. Është faktuar se ka mjek, të cilët kanë tejkaluar përcaktimet për recetat e rimbursueshme ndaj të cilëve fondi nuk ka marrë asnjë mas. Pikërisht, për këto konstatime, fondi tha se fajtorët janë zinxhir. Kjo nis nga mjeku, drejtori i qendrës shëndetësore me radhë. Por gjithçka përfundon në zyrën e ekonomistit të fondit, i cili nuk tejkalon buxhetin e caktuar. Shpenzimet e rimbursimit të barnave kanë tavan buxhetor. Plani i rimbursimit detajohet dhe negociohet për çdo mjek të përgjithshëm nga drejtoritë rajonale të fondit. Ka tejkalime të planit të rimbursimit nga mjekët, por këto tejkalime janë të argumentuara me rastet e reja të sëmundshmërisë dhe rastet me ndryshim të terapisë së mjekimit. Pacientët kanë të drejtë të zgjedhin mjekun e familjes brenda njësisë administrative, si edhe farmacinë ku do të ekzekutohet receta. Mjekët që kanë rimbursim të lartë rezultojnë që janë ata që kanë numër të lartë pacientash krahasuar me mjekët e tjerë në qendrat ku punojnë. Tashmë janë marrë masa për të bërë një shpërndarje të drejtë pacientëve. Inside Story ka kryer verifikime në terren për të kuptuar më tepër rreth fenomenit të recetave për ata që kanë ndërruar jetë. Ne kemi mësuar se gjatë kohës së kryerjes së investigimit janë marrë masa dhe është përmirësuar sistemi elektronik, duke u lidhur direkt me të dhënat e gjendjes civile. Aktualisht, mjekët njoftohen në kohë reale për çdo humbje jete. Pas plotësimit të skedës së vdekjes, sistemi fshin menjëherë pacientët nga databazat. Sistemi i recetës elektronike është lidhur me sistemin e gjendjes civile. Nëse është bërë regjistrim nga gjendja civile, sistemi ERX nuk e lejon ekzekutimin e recetës. Në kontratë, neni 24.1 thot, kur në farmaci gjendet faturë fiktive ose recetë fiktive e gjeneruar nga sistemi ERX, të cilat vërtetohen, asaj i zgjidhet kontrata për një periudhë 5 vjeçare, nga dita e njoftimit zyrtar për këtë zgjidhje. Për këtë rast bëhet kallëzim penal. Në fakt, lidhja me sistemin e gjendjes civile është bërë pas skandalit, kur kjo çështje po hetohej. Pavarësisht masave të parashikuara në kontratë, rezulton se nuk është marrë asnjë masë administrative apo zgjidhje konkrete për shkelje të tilla ligjore. Por le të rikthehemi te analizimi i farmacive, që kanë përfituar më shumë nga barnat e rimbursueshme. Medigreen dhe BioPlus janë farmacitë me vlerat më të larta të recetave të ekzekutuara me rimbursim në Tiranë. Vlera e të dyjave së bashku shkon rreth 124 milion lek. Subjekti sqaron për Inside Story se ka disa arsye tregtare që kanë bërë të mundur këto rezultate. Vendodhja e farmacisë është në një pikë të studiuar mirë për efektet e një ecurie të mirë të tregtisë dhe shitjeve. Subjekti BioPlus dhe Medigreen janë me kontratë që ka të drejtën kontraktuale për tregtimin e barnave narkotike dhe psikotrope, duke ofruar dhe shërbimin në banesë. Udhëzimi numër 5 datë 19/3/2020 për lehtësimin dhe funksionimin e ekzekutimit të recetave në banesë për personat mbi 65 vjeç, e shtuar shërbimin në banesë për pacientët. Rezulton se të dy këto farmaci janë në pronësi të Iris Aliaj. Iris Aliaj është bashkëshortja e Gazmend Aliajt, i cili rezulton i përfshirë në skemën e mashtrimit me barnat e rimbursueshme vite më parë. Hetimet e prokurorisë së Tiranës zbuluan skemën e mashtrimit në 2019.
Një rrjet farmacish ishin lidhur me ish drejtues të fondit të sigurimit të detyrueshëm të kujdesit shëndetësor dhe përfitonin nga rimbursimet përmes recetave të falsifikuara në emër të personave që kanë ndëruar rrjet ose atyre që jetojnë jashtë Shqipërisë. Në vitin 2019, subjekti është nënshtruar një hetimi penal nga Prokuroria Rrethigjyqësor Tiranë dhe në përfundim me kërkesë të prokurorit, Gjykata e Shkallës së Parë Tiranë datë 1/4/2019 ka vendosur pushimin e procedimit, pasi subjekti BioPlus nuk ishte kryer asnjë shkelje të pretenduar. Aksioni aso kohë bëri mjaft buj, pasi në pranë nga radha e Gazmend Aliaj, një zyrtar i FSDKSH, që zotronte një biznes që ngrinte pikpyetje për konflikt interesi. Prokuroria dyshonte se aso kohë, vetëm për një periudhë 5 mujore, subjektet Medigrin dhe BioPlus ishin rimbursuar për rreth 400 receta fiktive. Sot pas 5 vitesh, PLSH thotë se të njëjtat subjekte kanë përfituar nga rimbursimet jashtëligjshme në të njëjtën formë që janë hetuar një herë. Fenomeni i recetave të rimbursuara për ata që kanë ndëruar rrjet nuk është një rastësi, pavarësisht se zbulimi i fundit është i përmasave më të vogla se ai i vitit 2019. Farmaci Julis është e treta në këtë renditje me një xhiro prej mbi 27 milion lek në vitin 2022. Kjo është një prej farmacive të përfshira në skandalin e vitit 2019. Subjekti i themeluar në vitin 2016 është në pronësi të shtetases Joana Çobaj. Pavarësisht se u përfshi në skandalin e disa viteve më parë, mbetet në vend të tretë për përfitimet që ka siguruar nga rimbursimet. E kontaktuar nga Inside Story, Çobaj tha se farmacia ndër vite ka ruajtur të njëjtën klientel dhe të njëjtën xhiro vjetore. Sqarojmë se aktiviteti i farmacisë Juli ka filluar që nga vitet 1992 e në vazhdim dhe është një nga farmacitë e para në zonën e Oxhakut. Themeluesja e saj ishte zonja Juliana Dodbiba. Në vitin 2016, për shkak të moshës dhe arsyeve personale, ajo dëshironte ta mbyllte. Si e vetmja farmaciste e punësuar, i kërkova ta merrja unë farmacin dhe ajo pranoi. Farmaci Julis sot është në të njëjtin ambient ku ka qenë farmaci Juli, duke mbartur pothuajse të njëjtën klientel. Nëse krahasohen xhirot vjetore të ish farmacisë paraardhëse Juli me farmacinë aktuale Julis, nuk ka ndryshime të dukshme për vlerën e rimbursimit. E katërta në renditje është Farmacia Nacional, e krijuar në vitin 2006 dhe përfshirë sërish në skandalin e vitit 2019. Por sërish mbetet e pacënuar. Në vitin 2022 pati një xhiro prej më shumë se 27 milion lek. Lista e barnave të rimbursueshme është vënë në qendër të diskutimeve sa i takon cilësisë. Nga ana tjetër, qytetarëve ju është mohuar një listë e barnash me medikamente të reja prej vitesh. Rifreskimi i listës u bë vetëm në fillim të korrikut të vitit 2024, pasi kishte mbetur e pandryshuar për 3 vite e gjysmë. Në një analizë tjetër që është bërë të listës së rimbursueshme, rreth 76% e barnave që janë në listën e rimbursueshme janë gjenerike ose jashtë patentës. Pra, ndërkohë që 24% e tyre janë barna inovative. Por ajo që është më e rëndësishme nuk është se janë gjenerike, se vinë nga vende të origjinës jo të sigurt. Qytetarët thonë barnat nuk po na bëjnë efekt, porosisin njerëz dhe tyre jashtë, apo ky është dhe një nga elementët që motivon dhe kontrabandën e barnave. Fatkeqësisht nga një studim që ne kemi realizuar për perceptimin e pacientëve kronik që kanë ndaj barnave të rimbursueshme, rezulton që ata nuk kanë besim dhe për më tepër këto barna nuk janë të efektshme ndaj sëmundjeve të tyre kronike. Gjithë fondi apo listat e barnave të rimbursueshme është edhe thela më e madhe ku bëhet abuzimi, sepse bëhet fjalë për një treg farmaceutik i cili arrin deri në 300 milion euro në vit. Në listën e rimbursueshme ka 255 molekula, ndërkohë që mesatarja e rajonit Adriatik është 962 molekula. Mungesa e barnave të caktuara në vendin tonë, çka i detyron pacientët të marrin medikamente nga jashtë apo t'i drejtohen tregut kontraband, vjen për një sër faktorësh. Vitet e fundit, vjetre se kompani të mëdha serioze janë larguar nga Shqipëria. Ato e konsiderojnë treg të vogël, pa interes. Medikamentet që hyjnë vijnë në pikpyetje për shkak të cilësisë së tyre. Më shumë e rëndon situatën fakti që nuk ka analiza të kryera të cilat të garantojnë sigurinë e barnave. Në këtë pikë, dyshues janë jo vetëm qytetarët, por edhe vetë farmacistët, që i tremben presioneve për të denoncuar problematika të tilla.
Kjo ka ndodhur sepse në 2014 u bë një ndryshim i ligjit farmaceutik ku i hap rrugë barnave me origjinë të dyshimit. Dhe kjo është një lëvizje. Lëvizja e dytë ishte kur Ministria e Shëndetësisë me dhunë, domethënë jashtë çdo logjike mjekësore apo dhe ekonomike, i detyroi kompanitë farmaceutike që të ulin çmimet poshtë marzhit të tyre të fitimit apo dhe me humbje. Kjo bëri që shumë kompani të mbyllnin zyrat e tyre, që është fatkeqësi, duke filluar me Glaxo e tjerë me radhë. A i plotësojmë standardet e cilësisë së barnave në Shqipëri? Nuk e di, sepse dhe në subjektin tim kanë ardhur dhe kanë marrë mostra për t'i analizuar. Dhe më pas kanë qenë strukturat shtetërore, të cilat kanë vendosur bllokimin apo vazhdimin e shpërndarjes së këtyre produkteve. Duke mos patur dokumente të aksesueshme që tregojnë për kontrollet e kryera në terren dhe rezultatet për cilësinë e barnave, farmacistët nuk mund t'ju japin qytetarëve garanci. Është mjaft e zakonshme kur qytetar të ndryshëm shprehen se një medikament të caktuar, kur e kanë blerë jashtë vendit, ka patur rezultat. E njëjta barnë e blerë në Shqipëri nuk ka patur efekt. Dhe më thonin, kemi djalin, kemi vajzën, kemi nipin, kemi mbesën, a ti porosisim më mirë atje? Mund të them që tregu tashmë mbizotrohet nga prodhimet indiane, turke, të cilët kursesi nuk mund të kenë efektin e barnave që prodhohen në Zvicër apo në Gjermani apo në vende të tjera ku është të certifikuar bari. Në të shkuarën janë ushtruar kontrolle, janë marrë edhe kampion të rastësishëm në farmaci dhe janë analizuar duke garantuar cilësinë e medikamenteve. Sot, ky proces nuk realizohet. Prezenca e patentave në një treg farmaceutik këtë të bën që ti t'jesh garantuar për cilësinë e këtij produkti. Në momentin që unë i kam në tkurje prezencën e këtyre përfaqësive, në tkurje do kem dhe garancinë mbi besueshmërinë e produktit që kam në treg. Nga komunikime me farmacistë të ndryshëm në Tiranë, Inside Story mësoi se importuesit detyrojnë farmacistët që për të marrë një medikament të rimbursueshëm, duhet të marrin me detyrim edhe një listë tjetër barnash. Pra nëse kërkon të marrë një barnë të listës me kosto 10.000 lekë të rinj, detyrohet të porosisë edhe produkte të tjerë që të arrijë vlerën 45-50.000 lekë. Në të kundërt, nuk mund të marrin medikamentin e listës së rimbursueshme që depot e kanë detyrim ta kenë gjendje dhe të furnizojnë farmacit me kontratë. Ka raste që këto medikamente janë pranë skadencës apo janë produkte që nuk kërkohen. Por ky është një kusht i pashmangshëm, siç zbulohet nga denoncimet që janë vënë në dispozicion të Inside Story nga farmacistët. Në momentin që depot distributore kanë ekskluzivitetin të disa barnave të caktuara, ja lejojnë vetes në mungesë të kontrollit institucional që ta bëjnë këtë. Po kjo faktikisht është e papranueshme sepse kanalizojnë pacientin tek farmacistët që kanë hapur vetë. Një skem tjetër është loja që bëhet me çmimet. Ndodh që në farmaci gjen barna ku çmimi që është në pull nuk korrespondon me çmimin në listë, i cili është shumë më i lartë. Nga ana tjetër, nëse farmacisti e shet me një çmim tjetër, një kontroll tatimor e vendos përballë penaliteteve. Ka medikamente të tjera për të cilat fitimi është zero, pra duhet të shitet aq sa është blerë. Kuptohet, këtu i fituar del vetëm grosisti. Shteti nuk merr masa në këtë rast që bari i cili është me një çmim më të hershëm, të pakorrespondueshëm me çmimin e ri, ose të kompensohet ajo diferencë në çmim, ose të gjendet një mundësi tjetër nga bashkëpunimi i institucioneve shtetërore me importues shpërndarësit në mënyrë që dhe ai bar të ofrohet tek qytetari kundrejt çmimit të ri. Problematika është e shtrirë, edhe më e gjerë kur flasim për depot farmaceutike, ku janë konstatuar medikamente të skaduara. Rejsi Pharma ShPK është një prej subjekteve që ka kontratë me fondin për 146 barna të rimbursueshme. Rezulton se nuk janë të gjitha barnat në treg dhe mulimi është në një përqindje të vogël. Nga 55 barna të cilat u verifikuan, rezulton se vetëm 37% e tyre ishin në gjendje. Kjo përbën shkelje të kontratës që riskon pacientët. Në këtë depo janë konstatuar medikamente të deklaruara të skaduara në sasin 12.178 copë, me vlerë afro 42 milion lekë, ose rreth 420.000 euro. Për këto barna nuk është kryer asnjë procedurë, ndonë se kishte kaluar afati prej një viti.
nuk ishte asnjë dokument apo proces verbal për nxjerrjen e tyre jashtë përdorimit. Mungesa e kryerjes në kohë dhe të dokumentuar sipas përcaktimeve të kuadrit rregullator tatimor dhe të marrëveshjes kontraktuale për rimbursim në rastin e daljes së barnave jashtë përdorimit, sjell risk në gjendjen e saktë reale inventariale të barnave të rimbursueshme sipas listës së barnave të rimbursueshme, si dhe në nivelin e rimbursimit të përfituar nga depo importuese Rejsi Pharma, dhe gjithashtu riskun e rifutjes në qarkullim të barnave të skaduara me qëllim përfitimin e rimbursimit, por me pasoja në shëndetin e pacientëve. Por fondi, mohon gjetjet e KLSH-s, duke pretenduar se dokumentacioni depove farmaceutike është i saktë dhe asgjësimi i barnave të skaduara është bërë. Këtë duhet ta hetojnë strukturat përkatëse për të kuptuar se kush thotë të vërtetën. Barnat e skaduara janë konstatuar nga grupet e kontrollit të fondit të ushtruar në depot farmaceutike të kontraktuara me fondin. Për barnat e skaduara në depo janë përcaktuar rregulla të veçanta në kontratën e lidhur me fondin. Grupet e kontrollit verifikojnë mënyrën e mbajtjes së këtyre barnave, si dhe dokumentacionin në rastin e daljes jashtë përdorimit. Për të gjitha barnat e skaduara është bërë gjurmimi i tyre deri në asgjësimin e tyre, sipas rregullave të caktuara. Theksojmë se sistemi elektronik e-depo nuk lejon transakcion për barnat e skaduara. Inside Story ju drejtua me një kërkesë për informacion, depo së Rejsi Pharma, për shëndrimet e saj në lidhje me gjetjet e raportit, por deri në transmetimin e këtij dokumentari nuk mori asnjë përgjigje. Rejsi Pharma SHPK rezulton një prej subjekteve që ka përfituar një numër të lartë kontratash publike, plot 524 të tilla. Kompania zotërohet nga Merita dhe Nexhat Sheqi, të cilët kanë hapur edhe një rrjet prej 5 kompanish, 4 nga të cilat operojnë në farmaceutik. Po ashtu, ata kanë përfituar edhe statusin e investitorit strategjik në vitin 2019 me kompaninë Alpanel NGR, që parashikon realizimin e një impjanti të prodhimit të panelëve MDE. Në vitin 2022, Sheqi ka hapur edhe një kompani në fushën e fotovoltaikëve. Në depon Fufarma SHPK, 16 medikamente, në sasin 4.619 copë, me vlerë rreth 5 milion lek, janë deklaruar të skaduara. Ekspertët e fondit që ushtrojnë kontrollen nuk kanë përcaktuar sipas ligjit, nëse i kanë konstatuar barnat e skaduara. Pra sërish, jemi para rrezikut që këto barna të hyjnë në treg me kosto në shëndetin e qytetarëve. Inside Story kontaktoi zyrtarisht me subjektin Fufarma, e cila pretendon se i ka ruajtur barnat e skaduara sipas rregullave, edhe pse KLSH thotë të kundërtën, duke ngritur alarmin se mund të jenë hedhur në treg. Në ambientet e Fufarma SHA, të gjitha barnat që kanë kaluar afatin e përdorimit, si dhe ato të cilat janë dëmtuar dhe janë nxjerrë jashtë përdorimit, vendosen në një ambient specifik të njohur si karantina, një ambient ruajtjeje i veçuar nga ambientet e tjera dhe i identifikuar nëpërmjet sinjalistikës përkatëse. Karantina është e aksesueshme vetëm nga personeli i autorizuar dhe asnjë bar nuk mund të dalë nga zona e karantinës deri në momentin e ndjekjes së procedurave të asgjësimit. Referuar të dhënave, Fufarma SHA rezulton përfituese të paktën 178 kontratave publike. Kompania është në pronësi të Yusuf Berberit. Në vitin 2020, ai ishte në qendër të një skandali mashtrimesh për investimet në puset e naftës, pasi nëpërmjet kompanisë së tij, Phoenix Petroleum, akuzohet se paraqiti fatura fiktive me vlerë 1.3 milion euro për investime të pakryera. Phoenix ka çuar në arbitrazh Alpetrol dhe i kërkon 60 milion euro dëm shpërblim për prishjen e marrëveshjes koncesionare në vendburimin e amonicës. Kontrolli në depot CFO Pharma dhe Rejsi zbuloi problematika në dokumentet e raportimeve periodike në FSDKSH. Nga kontrollet me inventarizimin, kanë rezultuar mos përputhje mes deklarimeve dhe gjendjes faktike. Në një tjetër depo, Megafarma SHPK, kanë rezultuar në mungesë disa barna. Drejtoria e rimbursimit kishte vendosur në dieni drejtorinë e kontrollit, por çuditërisht, kjo e fundit nuk i ka përfshirë në urdhër kontroll për verifikimin e gjendjes. Praktikisht, kjo dëmton pacientët që nuk arrijnë të gjejnë barnat në farmaci. Megafarma SHPK është një ndër përfitueset më të mëdha të kontratave publike në shëndetësi, plot 1113 të tilla. E pyetur nga Inside Story, Megafarma tha se mungesat kanë ardhur për shkak të burokracive,
pasi Ministria e Shëndetësisë nuk ka miratuar çmimet e barnave. Kompania Pfizer ka dërguar në Ministrinë e Shëndetësisë çmimet për vitin 2022, brenda muajit tetor të 2021-shit. Ministria nuk ka bërë miratimin e tyre brenda muajit dhjetor 2021 dhe për këtë arsye kompania Pfizer nuk mund të bënte importe pa çmim të miratuar. Përrjedhoi Megafarma e ka patur të pamundur importin e këtyre barnave në janar të vitit 2022. Me miratimin e çmimeve u bë importi i barnave dhe u vazhdua normalisht me furnizimin. Barni tregtohet vetëm në farmacinë e Fondit të Detyrueshëm të Kujdesit Shëndetësor pranë QSUT-s, pasi kështu është vendosur nga fondi dhe Ministria e Shëndetësisë. Subjekti është në pronësi të Robert Cina dhe Monika Amzaraj. Dokumentet tregojnë se subjekti është shoqëri mëm edhe me Orange Pharmacy, një rrjet farmacish i shtrirë në të gjithë vendin. Në shtator të vitit 2020, urdhri i farmacistëve denoncoi monopolin e tregtimit të vaksinës së gripit, që ishte besuar vetëm farmacisë Orange. Aksionerja Monika Amzaraj është bashkëshortera Sima Amzarajt, i cili njihet si njeri i afërt i ish-ministrit të Shëndetësisë Petrit Vasili. Referuar një investigimi të mëhershëm, Inside Story zbuloi ortakërinë e Amzarajt edhe me pronarin e rrjetit privat të spitaleve amerikane. Një ulëmtim që zbulonte se si monopoli i shërbimit privat në shëndetësi tenton të shtrit tentakulat edhe në farmaceutik. Kur flasim për mungesa të pjesshme të medikamenteve në rrjetin e farmacive të hapura, ndodhemi përballë një problematike tjetër, lidhjes mes depos dhe rrjetit farmaceutik. Arsyeja është se kanë shpatullat e ngrohta, po pasoja është privimi i pacientit nga mjekimi i tyre, domethënë dhe kanalizimi tek farmacitë e vet. Depoja importuese Delta Pharma LSHPK ka mungesa të barit Metotrexat 2.5 mg në farmacitë e rrjetit të hapur. Por çuditërisht, nga ana e drejtorit të kontrollit, nuk është përfshirë për verifikimin e disponibilitetin e tij. Incomet SHPK dhe një sër subjektesh të tjera nuk kanë ruajtur dokumentacionin përkatës, siç e parashikon ligji, duke përbërë shkelje, por është favorizuar, pasi nuk është gjobitur nga kontrollet e fondit sipas ligjit. Edhe kjo depo ka disa barna në listë, të cilat nuk janë përfshirë me urdhër të posaçëm në listën për të kontrolluar nëse kanë në gjendje. E njëjta problematik konstatohet edhe në subjektin Delta Pharma LSHPK. Por a është e lidhur kjo depo me farmacia apo rrjet farmacish? Me një kërkim në QGB, rezultojnë të dhëna që tregojnë se kjo depo farmaceutike fshihet pas rrjetit të farmacive ditë e natë që janë hapur rishtas në të gjithë vendin. Delta Pharma ka administrator Bledar Çurin dhe Eduard Curajn, ndërsa aksionere rezulton kompania tjetër Delta Holding. Ky subjekt administrohet nga Eva Maria Kokot, ndërsa ortak dalin sërisht Eduard Curaj dhe Dorian Sadiku. Për farmacit ditë e natë, rezulton se administrator është Fation Jani, ndërsa ortak një tjetër subjekt, konkretisht Metro Farmaci. Kjo e fundit administrohet nga Dorian Sadiku dhe ortak ka subjektin Delta Holding. Pra të gjitha këto subjekte janë të lidhura me njëra tjetrën dhe të çojnë tek Delta Pharma. Ligji në vendin ton nuk e ndalon pronarin apo investitorin e një depoje të hap farmaci, ndonë se ky është një konflikt i hapur interesi. Ka raste që nuk është një, 2 apo 3 farmaci, por një rrjet i tërë farmacish. Nga ana tjetër, nuk ka më kritere për hapjen e një farmacie. Kushdo mund të hap. Kjo e bën më të qartë edhe panoramën e numrit të lartë të farmacive që janë hapur në vendin ton. Heqja e kritereve, çfarë bëri? Bëri që pronari i subjektit të bëhet kushdo. Bëri që rregulla të mos ketë. Bëri që profesionisti farmacist brenda subjektit farmaceutik fatkeqësisht të filloj dhe të ngjaj shumë shitësit. Nëse i referohemi vendeve të tjera si Italia, ka kritere për hapjen e një farmacie, si dhe një perimetër të caktuar që këto subjekte të jenë larg njëra tjetrës. Nga ana tjetër, farmaci mund të hap vetëm një profesionist farmacist dhe jo kushdo. Gjithashtu është ndaluar me ligj që pronari apo investitori një depoje farmaceutike të hapë rrjet farmacish. Krejt e kundërta ndodh në vendin ton, ku kriteret janë zhdukur dhe tregu nuk ka më rregulla. Kjo cënon konkurrencën, duke privuar subjektet nga medikamentet të caktuara që gjenden vetëm në raftet e farmacive të lidhura me depot. Nuk janë pika ushqimore, janë pika
që mirëfilltazi tregtojnë produkte të cilat po nuk u menaxhuan në rregull, nga shëndet kurues kthehen në jetë marrës. Janë barna, janë helme. Ky dokumentar hodhi dritë mbi abuzimet në tregun farmaceutik dhe përpjekjet për të krijuar monopole. Miliona lekë të shpërdoruara për receta të rimbursueshme në një treg që ka mangësi të përhershme medikamentesh. Një skem që lidhet me aktorët e shërbimit publik, mjek, drejtues e zyrtar që do duhet të bëjnë kontrollorin. Medikamente që grabiten nga farmacit spitalore dhe nxiren me çmime të kripura për pacient që rrezikojnë jetën. Auditimet e vetë shtetit zbulojnë se si barna të skaduara me gjas janë rihedhur në treg. Një alarm që kërkon për shpejtimin e timeve penale që nisën me fillimin e këtij investigimi.